16 shtatori shënon fillimin e vitit të ri mësimor. Ndërkohë, në shkollën e mesme të përgjithshme Leonik Tomeo vjen puna për rikonstruksionin e plot të godinës. Drejtuesi i këtij institucioni arsimor, Tomora Galliu, konfirmon për Adrianet se në datën e përcaktuar për nisjen e procesit mësimor, mjedisi do të jetë gati për të mirëpritur nxënësit. Shkolla është në përfundim të rikonstruksionit të plot, se lindë edhe vetveti u pyetja po baza materiale e shkollës. Jemi të interesuar, janë në proces tenderimi në bashki dhe baza materiale do të vijë re. Një shkollë e re, pa dyshim që kërkon dhe i bazë materiale të re, se për hir të së vërtetës, baza materiale ekzistuese është e amortizuar. Megjithatë, pavarësisht se si është ajo, ajo do të jetë në funksion të procesit mësimor deri në ardhin e bazës materiale të re. 280 është numri i nxënësve që do të ndjekin klasën e 10 pranë këtij institucioni arsimor, i përcaktuar nga regjistrimet paraprake, ndërsa kërkesat janë në rritje, thotë drejtori i shkollës. Kemi kërkesa shumë. Krahasuar me vitet e kaluara, ne i kemi kthyer shumë nxënës që kërkojnë të regjistrohen këtu, për arsye se ata nuk përfshihen në juridiksionin tonë, Megjithatë, duke respektuar dispozitën normative që 6 ditë të para të regjistrimeve janë shkollat e juridiksionit tonë, pastaj kanë të drejtë kushdo që të regjistrohet. Ne normalisht është një drejt ligjore, kushtetuese, kur dikush këmbgul që duat filloj gjimnazin e këtë shkollë, nuk kemi pse të bëhemi penges, mjafton që nxënësia është në plan të parë. Rreth 970 nxënës do të ndjekin studimet pranë këtij gjimnazi përgjatë vitit mësimor 2019-2020. 55 është numri i mësuesve që do t'i bashkohen edhe 25 praktikant, ndërsa viti i ri mësimor nuk pritet të sjellë risi për sa i përket strukturës, shpjegon zoti Agalliu. Kurrikula në gjimnaz është gjithë cikli i kurrikulës me kompetenca u mbyll me maturën e vitit kaluar dhe provimet e maturës pasqyronin këtë kurrikul të me kompetenca. Vitin që po fillojmë, jam i bindur se në aspektin e programeve nuk do të ketë, se ajo sa është eksperiencë sa po nisur, një 3-vjeçar kurrikula me kompetenca, dhe ngarkesa mësimore sipas lëndëve mendoj se nuk ka ardhur akoma, po them se do të jetë po ajo, por është pozitive që mësuesit tashmë janë futur në linjën e kurrikulës me kompetenca, plus kurrikulës bazë që janë normat përcaktuara nga Ministria e Arsimit për çdo gjimnaz. Shkolla jonë, si gjithë gjimnazet e tjera, ka dhe kurrikulën me zgjedhje. Ne kemi përgatitur menun lëndët me zgjedhje që në muajin prill. E kemi çuar për klasat e 10-ta që kemi ne, kemi çuar në shkollat 9-vjeçare që janë në juridiksionin tonë. Është e pasur, si për klasën e 10 dhe të 11, por për klasën e 12 është shumë e pasur, për arsye se edhe vetë raporti i kurrikulës bazë me kurrikulën me zgjedhje në klasën e 12 është aty, do të thënë 17 me 13 ose 19 me 11. Them se nxënësit janë të kënaqur, zgjedhin çfarë duan, nuk ka patur përplasje që ti imponohet që do marrësh këtë apo këtë, është firmosur nga prindi, lënda me zgjedhje, dhe klasat e 12-ta nuk janë më të formatuara si në klasën e 11, për arsye se lëndët me zgjedhje i bëjnë që ato të riorganizohen. Do të thënë bëhen klasa, po aq klasa, por jo me atë përbërje të nxënësve. Shkolla e mesme Leonik Tomeo është një nga 7 institucionet arsimor të këtij lloji në qytetin bregdetar. 13 është numri i përgjithshëm i tyre në juridiksionin e bashkisë Durrës.